Të ndëruar shikues, diaspora është imazh i gjallë i Kosovës në botë dhe çdo ditë janë duke promovuar persona Kosovën atje pra me sukseset e tyre. Tani përmes Skype do të flasim me një të ftuar tjetër, kësaj radhe do të flasim me Sejdi Bajramin, është trajner dhe gjyqtar i futbollit në Suedi. Mirëmëngjesi nga Prishtina. Mirëmëngjesi. Zoti Bajram, na tregoni për karrierën tuaj sportive në Suedi. Kur keni filluar të merreni me futboll atje? Po, në Suedi kemi ardhur vitin 1992, pra plot 26 vite. Kështu që unë karrierën time futbollistike ose sportive kisha filluar qysh në Kosovë, ku vitet në moshën vjenore isha i angazhuar në 3 klubet e futbollit të Prishtinës. Klubi futbollistik Prishtina, Flamurtari, pastaj Rami Sadiko. Njëkohësisht isha bëja gara në ligën e handbollit edhe basketbollit, kështu që isha i gjithanshëm qysh në fëmijëri. Kurse në Suedi vitin 92 prekupimi kryesor ishte qëndrimi në Suedi, kështu që nuk i kushtonim aq shumë edhe aktiviteteve. Mirë po qysh vitin e parë filloja të stërvitesha me ekipin e parë Öster, që ishte në Allsvenskan, pa e ditur fare se në cilën ligë lunte ekipi që erdha në Suedi. Mirë po regjistrimi ishte i pamundur për shkak të embargos në vitin 92 ish Jugosllavin, kështu që filloi jeta normale pas qëndrimit në Suedi, filluan edhe aktivitetet sportive nga liga e tretë e kështu me radhë. Sigurisht. Në cilat ekipe keni luajtur dhe në cilat ekipe pastaj keni qenë edhe trajner, a mund na tregosh? Po kemi filluar që nga liga e tretë, them të drejtën, pastaj edhe mosha filloi të vinte në pyetje, kështu që nga liga e tretë, liga 4 e më tutje. Kurse si trajner momentalisht jam në ekipin e 4, ku shumica jemi shqiptar. Dhe edhe pse kam disa oferta, sidomos vitin e kaluar dhe këtë vit, ku shpallësha edhe trajneri vitit, nga 50 konkurrent trajner të tjerë. Kështu që ishte një plus shumë i madh, mirë po besoj që do të jenë besnik ekipit që kam, se shumica jemi shqiptar. Kështu që besoj që do të nxitemi në ligën e tretë, ky është edhe vullneti jonë të shohim. Sigurisht, ne urojmë që të jetë ashtu. Zoti Bajrami, ju edhe referoni, apo jo? A mund na tregosh se cila pjesë ju pëlqen më tepër, si trajner apo si refer? Ku e gjeni vetëm më tepër? Faleminderit për pyetjen. Si trajner është krejt diçka tjetër, kurse si refer është krejt diçka tjetër, edhe pse është i njëjti profesion, mund të them kështu, që kur kam lojë, kur jam vetë trajner, atëherë është gjëra që në krejt diçka ndryshe, sepse fokusohesh në ekipin që je, taktika, puna, kështu që ma shumë ke kokçarje si trajner se sa si refer. Sa i përket referimit, sinqerisht, këtë kam filluar të fundit, si profesion të fundit, apo hobi të fundit, po besoj që do të ishte më i miri ta filloj si profesion të parë. Sepse si refer është më të vërtetë është kënaqësi, kurse në moshën time jam në moshë 53 vjeçar, kështu që nuk është e logjikshme të ngjiten lart apo të shkollohem apo të referoj në liga të larta, kështu janë edhe rregullat. Mirë po është një ndjenjë shumë e mirë. Sigurisht. Lojtarët kosovar në përbot po na e zbardhin tyrën gjithandej. A mund na tregosh se si qëndrojmë në Suedi? A ka lojtar kosovar të suksesshëm atje? Dhe për cilat ekipe luajnë? Po të them të drejtën, aso lojtar kosovar ka, apo shqiptar në përgjithësi, edhe dita ditës zhvillohen, është me kënaqësi shikosh rinin kosovare që nuk është që ishte para 20 viteve apo 30 viteve. Ka lojtarë shumë të rinj që aktivizohen në ekipet suedeze apo dhe mbarë Evropën, kështu që unë kam pas djalin e Axhës që ka luajtur për Elfsborg, edhe ka luajtur për reprezentacionin e Suedisë, Emir Bajrami,
Kështu që ka lojtarë shumë të rinj që janë në pragun e vrullshëm, ku janë shumë i sigurt, mbrana 5 vite apo maksimumi 7-8 vite Kosova do të ketë një kombëtare të ndritshme. Sigurisht. A ka klubet futboll në Suedi dhe si janë të organizuar ata? Pastaj në çfarë ligash luajnë? A mund na tregosh pak? Po ka ekipe të cilat janë të vetë organizuara. Është Kosova nga Malmö, është Besa nga Landskrona, ka ekipe të tjera, mirë po nuk janë në rangun më të lartë të Suedisë. Arsyet janë objektive edhe subjektive. Zotër Bajrami, ju sigurisht që përcjellni edhe futbollin kosovar, apo jo? Çfarë mendimi keni për këtë? Cili është mendimi juaj? Faleminderit për pyetjen. Tash isha në Kosovë, kështu që para 10 ditëve isha në Kosovë edhe isha prezent në 2 ndeshje të Superligës së Kosovës. Ndeshjen e parë isha flamurtar edhe drita nga Gjilani. Të them të drejtën, në ndeshjen nuk parë diçka që mund të vlerësohet, as referimin e as ndeshjen. Por të nesërmen shikoja ndeshjen në Prishtina Treqa 89, që ishte një kontrast krejt tjetër, një lojë shumë e pëlqyeshme, sidomos e Prishtinës, dhe një referim jashtëzakonisht i mirë nga djaloshi që quhej Dardan Çaka, që personalisht nuk e njoh. Zotri Bajrami, Kosova e vogël ka nxjerrë talent mëdhej në përbot. A mendoni ju që përfaqësuesja e Kosovës do të ketë sukses në garat ndërkombëtare? Faleminderit për pyetje. Them sinqerisht e do të jem objektiv. Ky është vetëm mendimi im, mirë po unë shoh që reprezentacioni i Kosovës e ka një perspektivë jashtëzakonisht të madhe. Për mendimin tim nuk duhet të kemi eufori, sepse në bazë mentalitetit që kemi, a duhet ta pranojmë, nuk duhet të ketë nepotizëm, nuk di sa jam i qartë për publikun, dhe euforia duhet të jetë në tokë për arsye se ne kemi diçka që reprezentacionet tjera apo kombëtare tjera nuk e kanë. Mirë po duhet të jemi të durueshëm për arsye se jemi në formim e sipër. Kur them atë se kemi diçka që reprezentacionet tjera nuk e kanë, si pikë e parë është talenti, pastaj është vullneti i jashtëzakonshëm. Sepse kemi diçka që dikur nuk e kemi pasur. Pastaj e kemi moshën, mesatarja moshës në reprezentacionin e Kosovës është ajo që nuk ka reprezentacion në Evropë. Kështu që për mendimin tim jam shumë i sigurt që Federata e Futbollit të Kosovës punon në aspektin afatgjatë, në plan, në projekt me 5 vjeçar. Kështu që jam shumë i sigurt që në afatin 5 vjeçar Kosova do të gjitet në rangun e UEFA-s edhe do të jetë një ekip stabil, një kombëtare stabile në Evropë. Kështu që unë shoh shumë perspektivë në reprezentacionin e Kosovës. Mirë po një gjë duhet ta kemi të qartë. Ne duhet të kemi durim, sepse euforia nga në golfat, nëse fiton 2-3 ndeshje, atëherë mediat shikues të thonë na tash jemi mund të luajmë kundër Anglisë, Gjermanisë, kështu me radhë. Mirë po nëse ndodhet kundër të hubim 2-3 ndeshje, atëherë ja tash duhet me ndru trajnerin apo duhet kemi durim. Po. A ka ndonjë aktivitet apo bashkëpunim të Kosovës dhe Suedisë në futboll, apo ju do të kujdeseni që kjo të ndodhë në të ardhmen? Po, sinqerisht mund të ndodhë, mirë po mund të cikë dhe Albert Bonjakun, i cili ka pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm, ishte selektor në kombëtarës. E ka bërë një punë të madhe, megjithëse nuk ishte edhe lehtë. Mund të ketë bashkëpunim, mirë po duhet të kemi njerëz të cilët ju prinë atyre. Për shembull, ishte stadiumi Rosunda, edhe të gjitha mjetet, pothuajse të gjitha mjetet erdhën në Kosovë. Kështu që mund të ketë. Zotri Bajrami, faleminderit shumë për to informacione që solët për ne dhe për shikuesit. Ju urojmë shumë sukses në punën që bëni. Faleminderit shumë. Ditën e mirë.